Për voj ajo e këndshme e kontratave koncesionare në Shqipëri, ka bërë që të diskutohen për më shumë se 2 orë në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, kostot e kontratave të ardhshme, vlerat e cilave në partneritet me qeverinë shqiptare pritet të shkojnë në 1 miliard euro. Me një tavan shpenzimi prej 5% të ardhurave në një vit, ministri i financave theksoi se do të shmangen rreziqet për financat publike. Së fundi është instrumenti kontrollit fiskal, që është 5% që kemi vënë ne. Çka ka thënë FMN-ja? Po mirë më, FMN-ja thotë që të kontrollojmë rrisjet fiskale. Këtë po bëjmë. Aktualisht kostot e koncesioneve dhe projekteve në partneritet me qeverinë janë 2.4% të ardhurave sipas tij. Nuk kemi filluar ta ushtrojmë aq sa duhet këtë instrument, instrumentin e kontratave PPP me privatin, pra me partneritetin publik-privat. Nuk kemi filluar ta ushtrojmë. Nuk kemi filluar akoma ta ushtrojmë. Dhe prandaj punoj me Fondin Monetar Ndërkombëtar që të jemi shumë të strukturuar në menaxhimin e rrisjeve fiskale. Dhe më besoni që jemi larg 5% akoma. Në mos gabojmë, s'kemi shkuar as 3%. Duke diskutuar dëmet e kontratave, mazhoranca dhe opozita fajsuan njëra tjetrën. Sipas Ametit janë në total 213 kontrata koncesionare, prej të cilave 187 janë lidhur para 2013-s. Koncesioni pullave fiskale ndihmon në regjimin fiskal, në mbajtjen e regjimit fiskal të aksizës, pa tjetër. Koston e kanë kaluar biznesin. Markimi i karburanteve. Markimi i karburanteve ka probleme serioze edhe me individ afër qeverisë kaluar, pra të para 2013-s që dolën parajsë fiskale, e thash. Rapi Skani është 16 milion dollar kosto. 16 milion dollar kosto. Nuk bëhet asnjë kontroll, sa i paguan koncesionarit? Nuk bëhet asnjë check-up, sa i paguan? Nëse bëhet 600, sa paguhet? Sa paguan? Sa paguan nëse bëhet 600? Sa paguan, edhe po s'bëri asnjë kontroll, vazhdon dhe paguan. Kjo është sa paguan nëse bëhen 600? Nëse bëhen 600, sa paguhet? Sa paguhet nëse bëhen 600? Për shkak të atij shërbimi, fjala bie i skanimit të kontenierëve, qytetari paguan 2 herë. Paguan edhe taksën e skanimit, paguan edhe tarifën doganore për produktin që po fut në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë që në ato koncesione për të cilat ju pyetët ministrin, qytetari po ndikon përmes taksimit të përgjithshëm, po nuk ka asnjë tarifë të drejtpërdrejtë, qoftë për koncesionarin, më fal, qoftë për koncesionarin e dializës, qoftë për koncesionarin e sterilizimit të pajisjeve, qoftë për koncesionarin e kontrollit të përgjithshëm mjekësor e kështu me radhë. Qeveria shqiptare është tërhequr nga prishja e mundshme e disa kontratave për shkak të kostove të larta në arbitrazh, ndërsa ka në plan të rishikoj kontratat me sektorin e naftës. Jemi në diskutim shumë të gjerë dhe të thellë me koncesionarët për të ndryuar, për të thirrësuar sistemin në mënyrë që Shqipëria të marrë më shumë para, pra vendi të marrë më shumë para nga fushat në momentet e para dhe jo të presim virtualisht 50% e fitimit që nuk vjen kurrë. Dyshimet e projekteve të reja dhe problemet e atyre të vjetra kryesuan debatin. Ministri Ametaj theksoi se koncesioni për markimin e naftës vijon të mos përmbush kërkesat për të markuar naftën bruto.